Përshëndetje të gjithëve. Sot do të flasim për një temë që prek pothuajse çdo familje. Dhimbja e gjunjëve dhe frika nga operacioni. Shumë njerëz sot ndjehen të bllokuar. Dhimbja nuk i lejon të ecin, të luajnë me niprit apo thjesht të bëjnë një shëtitje në darkë. Dhe shpesh, zgjidhja e parë që dëgjojmë është: duhet të bësh operacion. Por, a është vërtet operacioni zgjidhja e parë që duhet të kërkojmë? Sot do t'ju tregoj pse nxitimi drejt bisturisë mund të jetë një gabim me pasoja afatgjata dhe pse trupi juaj ka nevojë për ushqyerje të thellë përpara se të dorëzoheni tek thika. Do të zbulojmë se si një kombinim specifik elementësh mund të bëjë atë që operacioni shpesh dështon ta bëjë. Pse duhet të mendohemi mirë para operacionit? Operacioni i gjurit, sidomos zëvendësimi i tij, është ndërhyrje madhore. Imagjinoni që kocka juaj natyrale të pritet dhe në vend të saj të vendoset një protezë metalike. Edhe pse teknologjia ka përparuar, asgjë nuk mund ta zëvendësojë biomekanikën e përsosur që na ka falur natyra. Shumë njerëz nuk i dinë statistikat, por një pjesë e konsiderueshme e pacientëve vazhdojnë të ndjejnë dhimbje ose ngurtësim edhe muaj pas operacionit. Kjo ndodh sepse operacioni heq pjesën e dëmtuar, por nuk korrigjon dot ambientin e brendshëm të trupit tuaj që ka çuar në atë dëmtim. Nëse kockat dhe kyçet tuaja janë të uritura për lëndë ushqyese, asnjë protezë nuk do t'ju bëjë të ndjeni sërish 20 vjeç. Pasojat që nuk tregohen. Pasojat e një operacioni nuk mbarojnë kur dilni nga spitali. Rreziku i infeksioneve është gjithmonë prezent. Pastaj është krijimi i indit fibroz, që ne e quajmë ind cikatrizues, i cili mund ta bëjë gjurin tuaj të ndihet i huaj dhe më pak fleksibël se më parë. Dhe një fakt tjetër është rehabilitimi. Pas operacionit, ju presin muaj të tërë dhimbjesh në fizioterapi. Dhe pyetja që duhet i bëni vetes është: a e kam provuar vërtet të ushqej gjurin tim me atë që i mungon, apo thjesht po kërkoj një rrugë të shkurtër që në fakt mund të dalë më e gjatë? Këtu hym tek ajo që unë e quaj rruga e mençur. Dhe përpara se të merrni vendimin drastik për operacion, trupi juaj po ju dërgon një sinjal: më ushqe. Dhe këtu vjen në ndihmë kalciumi magnez plus. Ky nuk është një suplement i zakonshëm, por një kombinim unik i formuar posaçërisht për shëndetin e kockave dhe kyçeve. Le të shpjegojmë pse ky kombinim është fitues. Kalciumi dhe magnezi. Këto dy element punojnë në sinergji. Pa magnez, kalciumi nuk përthithet siç duhet në kockë, por mund të depozitohet në vende të gabuara. Së bashku, ato forsojnë strukturën e kockës që mban gjurin tuaj. Kolagjeni tipit 2. Kjo është arma sekrete. Ky lloj kolagjeni është përbërësi kryesor i kërcit të gjurit. Ai ndihmon në rigjenerimin e asaj shtrese që zbut fërkimin midis kockave, duke reduktuar dhimbjen në mënyrë natyrale. Përdorimi i këtyre lëndëve ushqyese së bashku përmirëson përthithjen dhe efektivitetin e përgjithshëm. Ju nuk po merrni thjesht vitamina,
po jepni gjurit tuaj materialin ndërtues që i duhet për t'u veçëruar. Pse të provoni suplementet përpara operacionit? Provimi një kure me kalcium magnez plus për 3 deri në 6 muaj është një investim minimal krahasuar me koston dhe rreziqet e një operacioni. Kur jepni trupit kolagjen të tipit 2 dhe mineralet e duhura, ju po lubrifikoni kyçet tuaja nga brenda jashtë. Shumë njerëz kanë parë përmirësime drastike duke shmangur kështu nevojën për ndërhyrje kirurgjikale. Bani mend, trupi juaj ka një aftësi të jashtëzakonshme për t'u rikuperuar nëse i jepni mjetet e duhura. Mos lejoni që dhimbja t'ju shtyjë drejt një vendimi të nxituar. Provoni fillimisht fuqinë e suplementeve bimore dhe mineraleve esenciale. Shëndeti i gjunjëve tuaj mund të restaurohet me durim dhe ushqyerjen e duhur. Nëse dëshironi të merrni kalcium, magnez plus dhe të filloni rrugtimin tuaj të një jetje pa dhimbje, na kontaktoni në detajet e mëposhme. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe ta ndani këtë video me dikë që po vuan nga gjunjët. Shëndeti juaj është në duart tuaja. Shihemi në videon tjetër.